Ju jeni një grup hajdutësh që keni marrë në dorë bashkinë Vlorë. Ti je një kufon politike e Partisë Demokratike. Ti je veç një kufon politike e Partisë Demokratike që kërkon nëpërmjet kësaj gjuhe. Do ta shikosh ti sa të vlen lëkura. Prit dhe shikoje. Të rish fjalën kukumjaç dhe kërkon ndjes. E dyta, për sqarim, do të ndrysh sa herë që përdor atë gjuhën. Gjuhën edhe njerë gjuhën, je një kufon politike Partisë Demokratike që kërkon nëpërmjet kësaj balte të mbjetosh. Pritë dhe shikoje kokën dhe këmbën të mia. E korrupsioni në Vlorë, dhe do të dalë shumë shpejt goja. Do ta shikosh. E ke vendin atje me shokët dhe me shoqet e tua të partisë. Pritë dhe shiko. Pritë dhe shiko vendin e njëri tjetrit. Koha e ka treguar historia gjithashtu. Të rish fjalën kukumjaç, të rish fjalën kukumjaç, zotri, edhe të lutem me atë term mos guxo kur asnjë zonjë ti drejtohesh. Nuk të thash fare kukumjaç, bëni si kukumjaç, është krahasim. Po ju nuk kuptoni. Krahasimi zotri, jo në këtë institucion. Krahasime të tilla në institucion mos i përdor. Dhe ju jeni një kufon politike e Partisë Demokratike që kërkoni të elmoni dhe të keq interpretoni ligjin. Për sqarim të opinionit. Ju jeni një band hajdutësh që kërkoni të vjedhin qytetarët e Vlorës.